në mënyrë të veçantë. Faleminderit. Nër të veçantë kanë tre probleme mallore. Problemi i parë është pamundësia nga majoranca për zhvilluar zgjedhje të lira dhe të nëshme. Dhe kjo kërkon një reflektim dhe një plan shumë të menduar. Problemi i dytë mallor është sepse opozita dhe shoqëria shqiptare ka kryetarin në opozisë në arrest në një proces politik pa akuzë, pa provë dhe të dënuar nga një gjykatëse e cila është shkarkuar për korrupsion nga vetë Berisha kur ishte president dhe sipas mediave ndërkombëtare ajo është ka dalë se ka bërë falsifikime, është e dënuar për falsifikime dhe është e dënuar për të mos lëvizur në vendet e Bashkimit Evropian. E treta është varfëria, problemi i varfërisë, i krimit, i korrupsionit dhe të gjithave sigurisht zgjidhet pasi të zgjidhen këto dy të para së bashku me fuqizimin e opozisë. Dhe për fuqizimin e opozisë sigurisht që Bashkimi i deputetëve, i çdo demokrati, i qytetarëve, kthimi i besimit te ato është themelore, sepse për ne është themelore. Bashkim me votë apo pa votë? Ju keni qenë gjithmonë flamurtare e bashkimit me votë, e garës në parti. Patjetër. Si ishin ndryshimet e sotme ku një pjesë e antarëve të cilët nuk e kanë mbështetur më parë Berishën sot bashkohen dhe bëhen antar të kryesisë pa garë. Atëherë do të them një gjë. Për mua gjëja më normale që të ketë njerëz të cilët nuk janë dakord me kryetarin e partisë, por nuk më duket normale që të mos njohësh kryetarin e partisë, por nuk është rasti. Nuk është rasti kë. Ajo që është themelore për çdo opozitar, jo vetëm për deputet, sigurisht më shumë për deputet, por për çdo qytetar, është që ai të ngrihet ndaj çdo dhunimi kushtetues të ligjit, kundër çdo padrejtësie për të parë vendin e vet që të vibrojë përmes mekanizmave demokratik që sigurisht është gara dhe është respektimi i statuteve, të ligjeve etj. Kështu që në këtë secili gjen zgjidhjet e veta, por unë mendoj se në kushtet që jemi ne duhet të fokusohemi tek tre elementet kryesorë. Ne jemi një parti që na kanë vjedhur emrin, që na kanë vjedhur vulën. Jemi një parti me kryetarin në opozitë, në arrest pa akuzë, të dënuar nga një gjykatë përsëri, e shkarkuar për korrupsion, e dënuar për falsifikim, e dënuar për të mos lëvizur në vendet e tjera të Bashkimit Evropian. Po Sonja Topalli, por ju në fakt keni akuzuar vazhdimisht Lulzim Bashën, aso kohë kryetari i Partisë Demokratike, se ka devijuar, po themi, nga vota dhe se postet në Partinë Demokratike i përcakton ai dhe jo vota e demokratëve. A duket sikur sot ju keni devijuar, po themi, PD e rithemeluar ka devijuar nga parimi që vendosi në kuvendin e 11 dhjetorit që në thelb dhe në themel të çdo procesi duhet të jetë vota? Unë nuk kam ndryshuar asnjë gjë. Ju e kam thënë nga jo unë personalisht. Nga ajo që kam thënë për Lulzim Bashën. Dhe përsis të njëjtën gjë për çdo model të Lulzim Bashës. Për ndryshimet e sotme, çfarë mendimesh dhe do diskutojmë. Unë dua të shkoj atje që të nuk dua të paraqyjoj. Mençuria e njeriu të shë të mendojnë të mos e gjykojnë, të mos paraqyjojnë, do nuk ja lejoj vetes një gjë të tillë. Por unë një gjë kam kuptuar nga 3 dekada në experience. Nuk të bën karriga. As lider, as besueshëm. Vendimet që merr qofshin këto edhe të mos kuptuara në fillim. Vendime të forta që ndoshta kundërshtohen nga shumica, kur ti mendon se janë të drejta, ti duhet të marrësh. Andaj them që nuk është karika, është qëndrimi. Dhe është mbrojtja e parimeve dhe disa vlerave themelore në të cilat ne besojmë. A do të thotë ndryshime do të kundërshtosh apo do të mbështesësh? Nuk jam ulur për të diskutuar me të tjerë, por në parim absolutisht që undu Bashkimin e çdo kuj, e çdo qytetar, e çdo demokrati, pa dyshim sepse përçarja e deputetëve ka qenë një postë shumë e lartë për opozitën dhe për shoqërinë shqiptare. Mos harroni kur, deri në këtë moment që ne flasim, ne kemi të humbur 12 vite. 12 vite jetë, në jetën e një njeriu janë shumë, ndaj dhe duhet një reflektim shumë i madh për gjithë këtë. Për gjithë këtë. Zoti Basha, do duhet i bashkohet opozitës? Mirë, pash.
Ishte ish kryeparlamentarja Josefina Topalli dhe antarja e kryesisë së Partisë Demokratike, menjëherë pra në Selim Blu në hyrje.